tregon se fshatrat e Gollakut njihen për natyren e bukur që kanë. Pasuria tjetër që e karakterizon fshatin Kolliç është mjalta. Në këtë fshat të komunës së Prishtinës, në mesin e rrëdhë 60 familjeve sa janë gjithsej, pi 15 familje, miren me bletari. Gjithmonë Kolliçi ka pas, ka disa familje që janë marrë me këtë punë, po janë marrë vetëm për nevoja familjare të vetat dhe mënyrën ma thjesht, ma primitive. Do të thëtë nuk ka pas makineri si kur sëtë, por atëherë unë saj moj men e kanë mbyt krejt, bletën më jam marrë pak mjaltë. Kurse thasha e nuk ndodhë, ajo konë punë primitive shumë. Nazmi Sheqiri, që tashmë nuk banon në Kolliç, shumë shpesh viziton shtëpinë e tij të vjetër për të kujdesur për kosheret që zotron e që në numër nuk janë pak. Për momentin, unë kam një numër matë matë kosherë, dhe të të jam prej atyre që merem pak ma me shumis në këtë punë. Nazmi është generata e tretë e familjes Sheqiri që miren me bletari, por a ka menduar ai ta vazhdoj këtë traditë? Unë kontaktin me bletë e kam që fëmi, sepse babgjyshe im ka majt bletë, baba im ka majt bletë, unë e kam majt bletë, kurse tani që e kemi zënu punën, dhe thëtë, unë kam tradit prej fëmini me bletë. Bletë kanë shpenzime, normal kanë shpenzime, sidomos pranvera dhe përgatitja për dimën kanë shumë shpenzime, për me majt në unë dhe me rritë rendimentin, duhet trajtimet, ato të gjitha kushtojnë, por falë Ministrisë Bujqësisë që një kodë gjatë ato në ndihmue me subvencione që realisht po në ndihmën shpenzime dhe na pojarim me adalë. Për ndryshe, Nazmiu është i përkushtuar bashkë me djemë të ti në këtë biznes të ëmbël. Qysh nga rruga kryesore që përshkon fshatin, vërejen kosheret e bletëve në përroborët e banorëve. Ne gjatë vizites në përfshat u gjendëm edhe pran koshereve të Gjafer Ramës. Prej kohës së pas luftës, a i filloi të merret me bletë, e tani në oborin e ti ka mbi 30 koshere, gjë që kërkon monde për kushtim. Po dohet me diçka më marë, pe mas luftë e mirë me të. Ma shumë djelë të këshirën, unë e qështu ditën, sa ta janë në punë atje. Unë e këshirë, kur lëshuin ka njerë, kur qysh përshkujnë të këpërshkujnë. Dhe ata miren ma shumë me të për shemblë, kur i timojnë e kur nëzirin mjaltin atë të krejtë pëj. Koha s'ka mare mirë, s'kina pas për fitim që ashtë madhë, vesh i na mësu tash me të, s'më në rrim pa të. Muarem Sejdiu është një tjetër banor që ka rreth 50 koshere, ku bashkë me bashkëshortën e ti ndaj një pjesë të mirë të ditës për përfitimin e mjaltës cilësore. Leti kom 50 koshere, po i kom ndame në grube si mbas viteve. Vitin e parë, 2-3 të një ndraj omat, që ashtu shka i mëren. Doj kam poshtë aty, që tu, edhe aty në altë. Për pora kemi majtë do koshere, tërmullak të ashtu, por nuk ja vlenë me majtë aty, nuk ja vlenë. Për pora kemi shqitë, jo kemi dhamë në gjashme, po mjallëta është originalë, mjallëta është e mirë, që 2 vjetë vëlla ja, nuk kemi marrë ashtu.